po dialogu në vetvete përfshin dy palë, Kosovën dhe Serbinë. Dhe vetëm dje kemi ndëgju nga presidenti Vučić dy deklarata, të cilat janë kundështime se cilën normë ndërkombëtare e cila tashmë është konfirmuar. E para, që Kosova është shtet i pavarur, me 22 korrik bëhen 11 vite nga vendimi i GND-s, që nuk ka pasur shkelje të drejtës ndërkombëtare me shpalljen e pavarësisë Kosovës, dhe e dyta me mohimin e risërishëm të gjenocidit në Bosnë. Të tëtë ne gjitha përpjekjet mund t'i bëjmë në Kosovë, të kemi unitet për brenda krerve institucional, të kemi bashkërëndim të qëndrimeve edhe me partitë opozitare, por dialogu mund të mos ketë rezultat për faktin se në anën tjetër është një udhëhecës, si që është Vučić, pjesë edhe establishmentit më hershëm nga koha e Miloševićit, dhe mundemi prap të takohemi në formatet të tila ose të tjera dhe të kërkojmë rezultat kur ai rezultat nuk mund tjetë pacientë të dyja palët. Do të thotë tash e kemi një temi rikonfirmim të qëndrimit të Serbisë që duhet edhe ne këtu të kemi kujdes kur themi se jemi në fazën finale të dialogut. A dëshirojmë finale të dialogut me një president i cili thotë se nuk e njoh pavarësinë e Kosovës, ku kryesorja dhe përmbajtësorja është njohja e ndërsjellë.